Lider se me 10. Veç me AAK-n është lehtë me negociu. Në këtë aspekt. Veç me AAK-n. Me LDK-n, ki plot, ti dush me negociu me grupin e Vjosës, me grupin e Abdullah. Jo. Bile që ta deputet që jonë në kuvend, ju kanë dëshmu kene, po ju po kini qef me thy LDK-n, dyqysh me çdo kusht. Jo, Se ta kanë dëshmu që nuk janë grupi i veçantë. Matoshi ata Ta kanë i kanë qitë 11 dhe 12 listë edhe zoni që kanë një. Sepse aty ka edhe krenar, ka demokraci. Një veç ata zoti Hoti. Ose sot e pat një postim zonja... Për shka se ai ka thënë shumë shka. U anku, tha, për deri sa jemi një opozit që ngarejnë për poste e nuk folim për ide, qështu na vjen puna, se dëgjuta? Ku gjo kjo s'po lidhet ku gjo me... Po pe kritikon partinë e vetë, mëre? Pa një dhe shumë mirë. Pa një dhe... Pa kjo demokraci, jo këna, ka kritik. Po mirë dhe mirë. S'ka lidhje. Po mos del pi temës. Se te ju s'ka kritik, e prandaj. Po s'është se ky s'ka shumë. Te na unë jo me kushtrimi. Me kushtrimi është anëtar partie që ka me dhonë. Halili, më fal. Unë kush? Po. Halili është parti me mu. Unë jo me kushtrimin. Partinë time ka, partia ime e ka emrin politika, ka shumë demokraci. Është liberatore, o demokratike. Ka shumë demokraci këtu brenda. Ka procedurë. Halili nuk është në AK, unë nuk mendoj që edhe Krenari është në VV. Jo, nuk është, me leta nuk është. Nuk është. Po që është propagandu si VV s'është. Është. A je? A je? Po pe pranon. Po.